Drizam, do të flasim konkretisht, ju keni bërë një studim për këtë çështje, do të flasim konkretisht për një vit luftë në Ukrainë, po para se të shkojmë aty, kam edhe një pyetje sa i përket rezolutës së djeshme në OKB, si e pata të rezolut, 141 vende votuan pro, vetëm 7 ishin kundër, 32 në Mosgaboj abstenim, mes tyre Kina dhe India. Çështja është se tani më bota ka përcaktuar vetë vetën dhe ka zgjedhur kohën dhe mbështetjen për të cilën dëshon të mbajë në luftën e Ukrainës, pra ishte një pjesë përbërëse e mbështetjes së Evropës perëndimore, ndërsa në anën tjetër Kina ka tentativë dhe ka interesat e saj që ta mbështesë në aspektin e neutralitetit luftën e Rusisë në Ukrainë, sepse ka disa interesat e saj në Taiwan, në pjesë të saj, pra në këtë aspekt mund themi që edhe Kina, edhe India, nikosisht ka disa telashe të saj sa përket edhe konteksteve me Pakistanin, pra kjo nuk është ndonjë risi sa përket absonimit, qëndrimit neutral, votimit kundër, pra nuk është diçka si duhet na befasën në konturat e saj, sepse edhe në konferencën e Munich përfaqësues si qeverisë Kinës ka potencuar që tani më ne do të mbështesim Rusin me mjetet luftarake në qoftë se është një kërkesë eksplicite nga ta, pra kjo përdëshmon faktin që bota tani më në Ukrainë është duke luftuar mes perëndimit dhe lindjes, mes konceptit demokratik, konceptit totalitar, komunist, shovinist, pra mund themi që Ukraina do të mbetet në historinë botërore si vendi i konfrontimit pas luftës së ftohtë që ishte zhvilluar në mes BRSS-s së atërshme dhe Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Dalemi pak çfarë ka ndodhur në këtë një vit në Ukrainë. Esenca është që gjatë kohës që unë bëra gati për të qenë pjesë përbërës e intervises, këmë bërë një analist të shkurt, se si ndodhi gjithë ngjarja, pra ku mbetëm pas një viti, ku ishte me 24 të vitit 2022, patëm një invazion për mes pjesës, tani më shifet edhe këtu për mes pjesës verilendore të Rusis, për mes Krimjesi, që dhe ishte e pushtuar në 2014 nga ona forcave separatiste ruse. Kjo dëshmon faktin që ishin bombardimet të cilat ishin zhvilluar në drejtim të Kijevit, tentativë për të neutralizuar dhe për të mos mundësuar që ushtria Ukrainë të lëvizë në drejtim të Luhansk, Donetsk dhe Donbas. Është hyrja e parë, është datës 24/2022, pra në orën 00:00 të natës, pra ku ishte për herë të invazioni rus në drejtim të Ukrainës, pra ishin bombardimet të cilat vishin nga aviacioni ushtarak, nikosisht patëm edhe një shtim të trupave ushtarake ruse përgjat një muaj para prag, pra përmes një ushtrimi të fushor të sotë përgatitur edhe në të dislokuar në Belarusi, pra kjo ishte dita e parë të ndërhyrjes së Rusisë në Ukrainë, më pastaj patëm një zhvillim të interesant sa i përket pozicionimit, sepse në ditët e para, më në themi si se një mos koordinim i duhur, i mirë shfillt të ushtrisë ukrainase, se si të ballafaqohet me një invazion të tillë, pavarësisht rekomandime, pavarësisht informacione që kanë pasur nga mekanizmat të ndryshëm ushtarak ndërkombëtar, por pas asaj vrejet që tani më ushtria ukrainase me mbështetjen e mjeteve antarëve të bashkimit evropian, të antarëve të NATO-s, filluan të ndryshojnë diskursin dhe e detyrojnë me forcë në disa pjesë, pra tentativë për të hyrë në Kiev, ishte ju është bërë pa mundur për arsye të mbështetjes. Tentativa për të hyrë në rrugë toksore. Tentativa për të hyrë në rrugë toksore, ju është pa mundësuar për mes ofrimit të sistemin antiraketor të mbrojtës e hapsirës aerore të Ukrajinës, të cilë ishte dhe kërkesa e par eksplicite e presidentit Zelenski, të cilë kërkoj në që në ditët e para të kërkoj nga NATO që hapsira aerore për mbi Ukrajinë të jetë një hapsire mbrojtën nga kjo aliancë dhe kështu mos të jepet mundësia fare të bombardohen krye qyteti Kijevit, të cilë ishte caku primar që në rast se presidenti rus do të mund të merë të Kijevin në ortë dhe ditët e para, kjo de facto do ishte një kapitulim.